Vetëm pa kur pasi është përzgjedhur ta përfaqësoj gjykatën e apelit në Këshillin Gjyqësor të Kosovës, Makifete Saliuka është zotuar se do stopoj sistemin e avancimit të gjykatësve bazuar në lobime. Në një deklaratë për kallëzo.com, Saliuka ka folur për kthimin e besimit në sistemin gjyqësor, duke u bazuar në rritjen e pavarësisë së gjykatësve. Mendoj që është e rrugës parë të punohet shumë në pavarësinë e gjyqësorit, në përgjithësi, po edhe në pavarësinë e gjyqtarëve në veçanti. Saliuka është dëtuar se do angazhohet që të ndalohet praktika e lobimeve në avancimin e kuadrove. Është shumë e rëndësi të çmohen vlerat e secilit gjyqtar veç e veç. E jo të ndërtohet ajo politike që ka qenë praktik ndoshta dikur që të lobohet një subjektive për gjyqtar të ndryshëm për ndërtimin e karrierës së tyre. Antarja më e re KGK-s është zotuar se gjatë mandatit të saj do kujdeset për ruajtjen e dinitetit të gjykatësit. Pastaj ku e përmendet ju dhe integritetin personal të gjyqtarëve të mos lejohet të hudhet balt pa drejtësisht në figurën e gjyqtarit, se dhe ato kemi përvojë shumë të këqija që ka ndodhur në sistemin tonë gjyqësor. Këshilli Gjyqësor i Kosovës me anë të një njoftimi të lëshuar sot bëri të ditur se Saliu ka është bërë antarja e tij, duke u përzgjedhur për këtë pozitë me shumicë votash nga gjykata e apelit.